Ledrivula dhe Sara Hoxha i treguan të gjithë botës se do të bëhen me vajzë dhe momentin e ëmbël, e ndan përmes një videoje në Instagram. Mes gjithë urimeve dhe komenteve plot dashuri që çifti mori, erdhi një deklaratë as pak e hijshme nga Twitteri DJ Bland dhe Real One, të cilët i drejtoheshin Sarës. Reperët, që prej kohësh janë armiq publik të Vulës, li postuan videon e Ledrit në shkrimin: "Eh moj Sara Hoxha, mbas 5 vitesh kur ta kapësh duke të tradhtuar, ke për ta kërkuar këtë moment me pas thikën në dorë me ja ngul tej për tej, por do të jetë vonë." Sigurisht një koment i tillë nuk është pritur miras nga njerëzit të cilët i kanë kritikuar, duke i kërkuar të mos nxisin urrëtie të tillë, aq më tepër në një moment të tillë. Kjo nuk është hera e parë që Bland shpërthen nga hiçi kundrejt Ledrit, por nëse herët e tjera fyerjet ishin të përqendruara rreth karrierës, kësaj herë është ndryshe. Në shkurt të 2018-s, DJ Bland u fund në Instagram dhe shprehu gjithë atërmbetjet që kishte me Ledrin dhe Gjikon. Në një intervistë për Jo Vetëm Mod, Ledri u prononcua për sherrin para kamerave. Prej gjithë njerëzve me të cilët kanë bashkëpunuar, këta, DJ Bland dhe Real One, janë të parët, nuk e di pasha zotin. Bland është një prej DJ-ve më të mirë. Si DJ kam shumë respekt për të, për çfarë ka bërë më përpara, por çfarë probleme psiqike ka tani? Unë psikiatër s'jam. Unë me njerëzit lo kujtime dhe kujtimet e bukura. Nuk dua të mi prish një fazë keqe që kalojnë ata.